Asistentja ime. Gati. Qetësoni, me qetësi, me dashuri. Banor, lidere. Buxheti javor varet O Brikena i parashikon këtë gjënë. A thash buxheti, tha buxheti, po qa do Buxheti më ju. të vje inati. Bravo. Inaqora. Buxheti javor, buxheti juaj javor varet nga ashtuquajtuar sfida e kohës. Big Brother ka zgjedhur një kohë të përcaktuar, 68 sekonda. Ju do të shkoni me radhë në dhomën e surprizave, ku do të mbuloni sytë Me rënien e gongut do fillojë matja e kohës. Nuk lejohet të numëroni me zë apo të krijoni lëvizje të përsëritshme. Kur të mendoni që sapo mbushen 68 sekonda, duhet të më thoni me zë të lartë stop dhe zbuloni sytë. Për çdo banor që ndalon sa më afër 68 sekondave, buxheti juaj rritet. Në fund, Big Brother do të bëjë llogaritjen përfundimtare dhe do t'ju tregojë se sa përqind buxhet do të keni javor. Pyetje, pyetje se jam njeri që jua shpjegoj shumë thjesht. Pyetje, pyetje, pyetje. Pyetje. Jo të gjithë, jua shpjegoj. Baby G, ndiz mikrofonin. Jo, ti e thu, e zbulon edhe thu, duhet më thoni me zë të lartë stop. Okej, kur thojna stop, i heqim sytë, a i shohëm? Jo pra se i mlell vaj madh, s'kena ne aty. Po është për afërsisht. O ti zot, keme shku te dhoma surprizave, ku keme mbulu sytë, ka me fillu me rënien e gongut, keme numru 68 sekonda pa ba me lëvizje doret ose me za, një, dy, a kupton me një tane. Aq. Nuk mundesh me zë. Aq. 68 sekonda, mos harroni. Bje brenda Po, po, gongut. aty mrena. Aq. Ju do të shkoni me radhë në dhomën e surprizave ku do mbuloni sytë. Me rënien e gongut do të fillojë matja kohës. Pra do të shkoni një nga një aty. 8 sekonda. Po pra, Sa më afër, 68. 68. Është targeti, target, target. Aq. Po pra po, 68 Pusho, sekonda. më pusho, pusho. Rregull. Okej. Shtriu më, hë. E kuptuar. Dansëm sa katove. Po qa bën më burr? Me radhë? Po. Nuk thot se si është radha. Për çdo banor thot që do shkojnë, do shkoni me radhë thot. E bëjnë në mënyrë alfabetike, po doni edhe. Aq do na tregojnë avash avash pastaj. Pra, po kush fillon i pari? Po Do nuk dim presim gja, gongun. nuk dim gja, va, qa lidhe ka kush fillon, se cili një ka një. Sa ato do i mbledhin me men. Ne mund ta vë, ne mund ta vendosim si do na me fillu aq. A bëjnë me rand që nisim Qa, s'di i shqipur, nuk di, nuk di, jam rritja shteti. Po ty t'njoh. Ty t'njoh. A e, a e bëjmë kështu, Stenaldo i Ty t'njoh që ke pari, ba komplot. dyti, treti, katri, pesi, ta marrojmë këtë lojë shpejt e shpejt. Ha? Ja, s'pa mundëm. Hajde Stenaldo. Shpejt, a kemi dy punë me ik. Po, Ja, Gerti, a Stenaldo. mund ta lexosh dhe një herë? Hajde lexoj për mua, të lutem. Ta lexosh. Jo, jo, S'di do ta shqip. lexosh vetëm ti. Po s'di shqip pra. Hajde E lexoj. deri në 68 me na dhomë surpriza, shpjegova. kur mbarojnë numërimin mbarojnë edhe. Ta lexoj se Selina, do të lexoj ti. Stenaldo ti s'ke Lera me çfarë se lidhet. Po si është puna jote? Jo, jo, do t'i mbuloj se Banor, buxheti juaj. Se si dihet? Ej! Stop. Po e kena lexu mi motër se s'kena Hajde nevojë ma, lexu. mos A doni mos me bi lexu prej e ma apo njerëzve, jo? mos bi prej e Don njerëzve. ti, Ja. kaq, boll. Oj koc, Hajde. unë nuk e dëgjoj asnjëherë këtë, pse pa e dëgjoni tash Ku këtë? është kjo për syt? Pse Po jo, thoni më neve? nuk po një gjëja tash të nevojshme për Ja, grupin. ja. Vdiqja. Ta mo. Është kjo dhoma këtu më duket. Jo, jo vdiqja, po deka këtu. Deka. Këtu djathtas direkt, Po, direkt, kjo, direkt. Aty. Çka ka ndodhur? Daj se do hyj. Rogeri, pra, prit. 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 Ju e dëgjuat për frikë të vllai madh. Ka thonë. Hajde, hajde, shtet në pashim. Ka të bëj ata, ka të bëj Gerti. Do ta Ka të bëj Gerti.